Burimi më thuaj, ulsi manjën e morëm vesh. Na thuaj të tjerët. Po manjë po, ai është po sepse emri i tij ka dalë për gjime dhe për gjatë shkën kam shumë dyshime që ndryshohet. Për dy arsye, e para për Shqipëria imagjinoni, të shtator që drejton Këshillin e Sigurimit të OKB-s, që për Zelenskin, si mund të lëvizë shimi se të jashme. E para, e dyta. Pra të që akuzohet, nuk është gjashe që ka dhënë burit të saj, avantajë. Jemi një demokraci, së mund të jetë gruaja, të bërë burit. Paradoks, për të gjithë, avokat të gjallë. Të gjithë këto ministra kanë bërë më shumë reklama gjatë mujtë gushë, si kur janë në punë. Jo mirë, këtu nuk danit një të mendim, Prenqi, për gjatëshkën. A i mendon që nuk lëviz për shkak se kanë marrë Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Këshillin e Sigurimit e mban në Rama, gjithmonë. Edhe kur e ka pa, edhe erën tjetër. Gjithmonë në Rama. Gjatëshka është ministre me përfolur nga spaku dhe madje është për dy qështje. Është një për një qështje privatet familjes dhe për një qështje të... Një qështje e pasuris. Ku janë të implikuar dhe ishë... Shefi shtabit përgjithshëm të ushtrisë, dy shefat, njëri deputet dhe tjetri president i Republikës. Pronat janë sekuestruar nga spaku. Normalisht është provuar që gjithë vëmendaria e dhënjes së këtyre pasurive për interesa private, që janë pikat e hapjes forcave të armatosur të Republikës së Shqipërisë pa kundra firmën e presidentit të Republikës. Unë flasë edhe në cilësinë e ish këshilltarit që e di mirë në ngjarjen. Qytetarët e presidentit, ku ata kanë firmosur heqen nga pika, nga plani i përhapjes i reparteve të ushtrisë. Pra, që ka do të thotë që është abuzuar drejt për drejt në objektet strategjike të forcave të armatosur të Republikës së Shqipërisë. Dhe për këtë dëmën është shumë i vonuar spaku. Nëse ka një vend ku spaku duhet kishte hetuar, ishin pronat e ushtrisë, pra, sepse jemi vend antar i NATO-s, dhe Akshi, i cili prodhon çdo ditë kriminalitet. Ja ta mbaroi Burimi. Po Burimi. Më fal për ndërhyrjen, po ajo kisha se thjesht për ta. Kjo argument që thon Premçi bie sepse po që ashtu me të njëjtin argument, edhe Beqa do të ishte arrestuar. Ose do të ishte çfarë tha? Po të ishte për këtë argument edhe Ilir Beqa do ishte arrestuar, thot. Ne flasim për çështje sensitive dhe Ilir Beqa nuk e dimë ne do arrestohet as do të arrestohet. Un jam i bindur që Ilir Beqa duhet të arrestohet, do të arrestohet. A do arrestohet nesër apo pas nesër, kjo pak rëndësi ka. Jam dakord. Por është provuar që Ilir Beqa dhe Manasëliu nuk kanë marrë në konsiderat as ankimet e operatorëve të tjerë që kanë konkurruar. Pra për serializimin. Okej, po. Burimi? Gjatëshka ka ty, ka dy ëngjë mbrojtjes në kombëtar, ka Erdoganin, ka për shkollë trupe. O za gjatëshka? Në të moment, gjatëshka, sigur. Në të moment, Amerikanës lënë një kur, që apo po ja, Reuters, apo ja, në moment që Shqipëria kryeson këtë sigurimit, lajmet kërësojnë botë, bjemi se jashme. E pe gjinonja për të qëfar? Më metin ku pikërështë sot akuzohet Biden që nuk që në Balkan ka peruar real politikën në bënd demokracisë? Unë mendoj që Gjatëshka, më falë, mendoj që Rama ka sakrifikuar shumë për Gjatëshkën. Umblodh, u bë gjitha mbledhje vetëm për të hequr mandatin tani. Ja ka patur detyrim profesor Servet Plumit, si mbesa e Servet Plumit, nuk sakrifikon ma Edi Rama për bëmat e Olta Gjatëshka. Unë jam i bindur në këto, gjithë shka mundur. Nuk e ka mundur a i është në kompare. Okej, në regull pra ndani, po, mërtirin, ta gjoj një mendim tjetër mërtirin. Jo, e kërë, po, ndoshta kjo është arsyeja pëse a i e heq nga pozicioni ministrës, që t'i zhëruat figurisht t'i lajmi, që ministri jashtën më shkon në spagë. Pra mund tjetë dhe ka u tjetër. Dhe i parprakisht e hesh nga posti dhe jep kohë dhe sa spako të bëjtë vedhen, nëse vërtet, se ne nuk mund të gjitha këtë janë... Po, aludime, aludime, gjithë kohë. Po, aludime. Po, spako, këtë rullë nga Amerikanët. Burimi! Që prejtë spako, prejtë i gjashkuaj, që...